Ndërka e sali në minutat e fundit të programin ton, do të flasim për meshkujt dhe për trendet sa i përket flokëve, për këtë vit, për këtë fund vit dhe ato çfarë parashije të janë në vitin e ardhshëm. Në lidhje me këtë temë, unë kam të ftuar Riza Bajramin. Riza, përshëndetje. Përshëndetje, Mede. Mirë se na erdhe në emision. Falenderoj shumë për ftesën, është shumëci. Faleminderit që je këtu. Do flasim pra për trendet e flokëve, për meshkujt, meqense merresh aktualisht me këtë punë dhe je ekskluzivisht i angazhuar me meshkuj. Viteve të fundit vrehet shumë një tendencë e rritjes së interesimit të meshkujve për të dukur bukur, për t'i kushtuar shumë më shumë rëndësi pamjes, dhe këtë me siguri e ke vrejtë edhe në punën tënde. Çfarë janë kërkesat më të shpeshta, apo ja u besoj njëve punën? Të them drejten, njerëzit kanë fillu me kohën vedisohen dhe kanë fillu që dalin, të lumtojnë, të shikojnë, dhe më thonë, trendet jo vetëm vendore, për po dhe trendet ndërkombëtare, dhe kërkesat çdo ditë më shumë janë të mëdha. Kjo është arsyeja pse ne jemi duke investuar dhe jemi duke specializuar çdo ditë më shumë stafin ton që të ndjekun trendet ndërkombëtare dhe të sjellin këto në Prishtinë. Arsyeja është se klientat ditësodit nuk janë të dashur të çetjet zakon, apo më orë vetëm me kry obligimin, mirë po po dojnë dhe më thonë të i përkushtohen vetës ma shumë, të miren ma shumë me qashtjen e ftyrës, flokut dhe mjekrës, shto që gjitha dite ma shumë jemi duke avancu, gjitha dite ma shumë jemi duke specializu staf, jo vetëm këto, mirë po edhe në vendit europianë. Dhe të kërkesat ka ndryshu, nuk është më ajo klasikja tek meshkujt, po vinë, konsultohen me juve dhe ju i bëni tretmanet në bazë të tipareve të fytyrës, të modelit të flokëve, apo jo? Po të them drejtën tash kemi fillu, për shamull, du me cek një trajtim ekstra që kemi fut tash në treg, do shta nuk i ka asë një muj, vetla tatu për meshkuj, gjatë që nuk ka egzistu dhejri sëtë, dhe më thonë, jo vetëm Prishtinë, mirë po mund të them lirisht edhe në Europë. Për arsye se ato vetla bon me fije japoneze, cilat nuk mund dalon absolutikisht nga vetla dhe tua cilat janë normale, naturale, dhe jemi duke pasur bagje shumë efekt dhe rezultatet tona po shien gjithë dite ma shumë. Kështë që kjo është një ndër procedurë që... E themi që tretmani për vetula me fije japoneze është kreativisht i rje dhe për femrave, ju e pas keni sjellë dhe për mashtë. Po, kjo është arsye që... Ka që një rezikem që e keni bo, apo e keni po nevojën për diçka t'il? Ne si salon në kemi arrit besushmëri se jemi në tre këtë në Prishtinë ofër 4 dhe në 5 vjetë, nuk e di sa. Gjatë kohës që kemi arrit gjithë këtë besushmëri dhe kemi arrit gjithë këtë klientelë, dhe më thonë, fuqishme, atëherë ne nuk friksohemi që të sjellim risi në salonin tonë, arsyeja është sepse besueshmëria është nivelin përmi 100%. Dhe po më interesohme që nëse përmanë edhe qenë ka tretmani ri dhe nuk e kemi dëgju që ofrohet për meshkuj, si është mirë prit kjo prej meshkujve? Keni klientat e parë tani që e kam pasur nevojën për të intervenu të vetullat? Po të them drejten, për shambull, Medi ka pasur klientat cilë të janë klëndum vetullat dhe dhe më thonë nuk e kam pasur një copë vetullat, sëse kam pasur vetullat, dhe më thonë shumice e djemve cilë të vinë të këne dhe i bojnë vetullat, dhe më thonë me fije japoneze, janë ata cilë të vetlat e tyne ndikon shumë nga djeli dhe vetlat e tyne fillojnë të amarin në gjyren e lëkurës dhe vetula nuk shiet. Besoj se dhe ti ke hasë nësi djenë që ke po dhe më thonë si kur mësë me posë vetula hesë. Kështë që për pas femrave dhe më thonë se ne i punojnë dhe për femrave vetlat me fije japonize e kemi sjellë dhe më thonë që ti bojmë edhe moshkujve, arsye është sepse nuk jam vetëm unë ai që vendosi, mirë po jemi një staf prej 13 punëtorësh aty dhe se cili dhe më thonë e jepat mendimin e vetë dhe në fund të kemi prunë konkludim që duhet të shtim sistem këtë tretman të ri. Nërku, i kthejmë edhe flokëve, sa keni pasë mundësime ndjek trending këtëve duke marë parasysh edhe gjithë problemet që kemi pasër në shkaku i pandemisë? Po të them drejta, ne si salon, ne i vendosim këtu në Prishtinë se cili trend duhet jetë, do më thonë, në trend. Dhe nuk ka qenë e letë arsyesh sepse pandemia
i ka ndalu mbrëmjet, i ka ndalu dasmat, dhe normalisht që ne punojmë për këto dy, domethënë gjatë kohës verës, punojmë për këto dy, domethënë evente, për këto dy arsye. Mirë po, prapë se prapë jemi mundu të mos ndaleme, jemi mundu që të rrim aktiv dhe jemi mundu një farforme të them, sikur e të cilemi, sikur s'ka ndodhë asgjë. Mirë po, pe thëmë për herë të parë në njërë publike që pandemija, do më thonë, jo vetëm rriza herë salonin, mirë po i ka dëmtu, besoj që krejt bizneset në Prishtinë edhe në Kosovë. Me shpresë që viti jashtëm do tjetë më i mirë, ju jeni duke i përcjellë trendet, apo jeni duke mendu ide se çfarë do të ketë viti jashtëm, të taj përket flokëve për meshkuj, çfarë do të kemi mundësi të shohim më shumë në qytetë? Unë e besoj se vitin e arshëm i cili po vjen do të akthejmë mod klasiken. Do të akthejmë mod... Do të më shumë meshku i klasik do të kemi vitin arshëm. Më shumë meshku i klasik dhe qetje me gërshër. Për arsye sepse këto qetje të shkur të raonës dhe qetje do më thonë me fejtë si quen do më thonë në parukeri, janë qetje cilat janë botë të rëndamta dhe janë botë zakanta, kështë që po ju premtaj juve dhe gjithë njerëzve që po na shikojnë, sidomos klientave tonë dhe ata cilët janë të interesuar, na vizitojnë se do ta rikthejmë domethënë stilin klasik. Dhe më shumë punë me prerjet me gërshor, sigurisht. Normalisht. Nuk shkojnë në një zgjedh rrugët e lehta. Nizam, të falenderoj shumë që ishte pjesë e programit. Faleminderit për punën që jeni duke bërë, për rrisi që po i zgjeni në Prishtinë dhe jo vetëm, sepse keni klientë nga gjithandej. Dhe shpresoj të takohemi prapë, flasim edhe për trendet e tjera. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësia. Kënaqësia edhe për ne. Të nderuar shikues, ne këtu kemi përfunduar bisedën me Riza Bajrami, ndërkohë këtu po përfundojmë edhe emisionin për ditën e sotme. Duke ju falendëruar shumë gjithë juve për vëmendjen që i keni kushtuar programit tonë. Ju ftoj të jeni në vazhdim me programin në vijim të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Deri në takimin tonë të ardhshëm, miru pafshim.